Mumja më e vjetër dhe më e plotë gjendet në Egjipt. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Arkeologët egjiptian kanë zbuluar një varr faraonik pranë kryeqytetit, Kairo, që përmban atë që mund të jetë mumia më e vjetër dhe më e plotë që nuk është zbuluar ende në vend. Mumja 4.300 vjeçare u gjet në fund të një boshti 15 metra, 49 këmb. Në një grup varësh të zbuluar së fundmi që datojnë nga dinastia e 5 dhe e 6 të mbretërisë së vjetër pranë piramidës së Hapit në Saqqara, Zahi. Haas, drejtori i ekipit, u tha gazetarve të enjten. Mumja, e një burri të quajtur Hekashepes, kishte një mbules me gjethe ari dhe ishte në një sarkofag gëlqëror që ishte mbyllur në laç. E futa kokën brenda për të parë se çfarë kishte brenda sarkofagut. Një mumje e bukur e një njeriu të mbuluar plotësisht me shtresa ari, tha Haas. Kjo mumje mund të jetë mumja më e vjetër dhe më e plotë e gjetur në Egjipt deri më sot. Ndër varet e tjera të gjetura ishte një që i përkiste Knundjedef, një inspektor zyrtarësh, mbikëqyrës i fisnikëve dhe prift gjatë mbretërimit të Unasit, faraonit të fundit të dinastisë së 5. Ishte zbukuruar me skena të jetës së përditshme. Një varë tjetër i përkiste Merit, rojtari i sekreteve dhe ndihmës i udhëheqësit të madh të pallatit. Titulli priftëror i rojtësit të sekretit mbahej nga një zyrtar i lartë i pallatit, duke i dhënë fuqinë dhe autoritetin për të kryer rituale të veçanta fetare. Një varë i tretë i përkiste një prifti në kompleksin piramidale të faraonit Pepi I dhe i katërti një gjyqtari dhe shkrimtari të quajtur Fetek, shtoi Haas. Vari i Fetekut përfshinte një koleksion të statujave më të mëdha të gjetura ndonjëherë në zonë, tha Mostafa Aziri, kreu i Këshillit Suprem të Antikiteteve të Egjiptit. Shumë statuja u gjetën midis vareve, duke përfshirë një që përfaqësonte një burrë dhe gruan e tij dhe disa shërbëtorë. Vendi i madh i varrimit në kryeqytetin e lashtë egjiptian, Memphis, njësit i trashëgimis botërore të UNESCO-s, është shtëpia e më shumë se një duzin piramidash, vare kafshësh dhe manastire të vjetra të krishtera kopte. Në një njoftim të veçantë në fillim të javës, një grup shkencëtarësh nga Universiteti i Kairos zbuluan detajet të panjohura më parë për një adoleshent të mumifikuar që daton rreth 300 para Krishtit. Duke përdorur skanime sate, ekipi i shkencëtarëve hodhi dritë të re mbi statusin e lartë shoqëror të djalit duke pohuar detajet e ndërlikuara të amuleteve të futura brenda trupit të tij të mumifikuar dhe llojin e varrimit që mori.